Për të folur për këtë koncert të veçantë, me mua në studio është producenti Edmond Tullumani dhe Catherine Withington në soprano. Mirë se erdhët. Mirë se jetë. Mirë, po enis me ju, zotit Tullumani, ky koncert i veçantë, cila do t'jenë të rejat që do t'sjell nga koncertet tjera që keni zhvilluar me tre tenorët? Faleminderit për ftesën, Smeralda, por si vjetë është menduar krejt ndryshe nga 21 vite që është dhënë ky koncert, është në vitin e ti të 22. Pra të vit me qënë që koincidon me 20 vjetorin e lumturimit të Nën Terezës, ne menduam që kësaj shenjtore shqiptare kaq të madhe, dhe ky koncert, tashti hynë edhe ky koncert nga të mëdhenjtë, t'ja kushtojmë kësaj figure kaq të madhe të kombit tonë. Pra, e quajtëm tre tenorët për Nën Terezën, po ka një simbolik shumë të bukur. Në këtë koncert do marrim pjesë tre tenorë të cilët profesojnë diçka. Tenori Granit Mishliu vjen nga Kosova, atje ku familia e saj ka preardhjen nga Prizreni. Vjen tenori Ismet Veseli nga Maqedonia e Veriut, por nga vendi ku ka lindur ajo, në Shkup. Vjen Armaldo Klogjeri nga Shqipëria, kur ka jetuar familia saj. Pra të tre tenorët kanë një kuptim dhe është një ide shumë e bukur që e simbolizon tamam edhe emrin e tre tenorëve për Nën Terezën. Por në këtë koncert përveç një programi shumë të bukur, që është një program që kanë tenorët dhe se Nën Tereza thoshte jetoje gëzoje jetën. Pra, mbasi ne do bëjmë një nga veprat më të bukura që i kanë kushtuar Nën Terezës nga artistët tanë, do ketë një program shumë të larmishëm dhe me këngë, deri edhe këngë të muzikë përpunuara popullore që kemi ne në të zhanrit tonë. Pra, dhe arje të ndryshme. Por hapet koncerti me, është një risi që kene vjen Catherine, e cila në ka bërë përshtypje se ka kërkuar vetë. Pra, erdi në koncert duke kërkuar që të këndoj hymnin e Nën Terezës. Dhe ky hymn është kushtuar në motivet e Lorenz Antonit, në motivet e muzikë Lorenz Antonit, kompozuar nga Gens Tukiqi. Dhe teksti është shumë i bukur, se është nga teksti i vetë Nën Terezës. E kuptoj. Pra, lam të mirë. Do të ndalem pak të kjo, më vonë, pyes pak edhe Catherine, cila ndodhet në Shqipëri, jo për herë të parë, por si e pritët ftesën për të qënë në këtë koncert për Nën Terezën? Kam kënduar në Shqipëri disa herë dhe isha shumë e kënaqur që më ftuan për të marrë pjesë në këtë koncert nga Mr. Tullumani dhe është një nder i vërtet për mua të këndoj në Shqipëri dhe të këndoj këtë muzikë të jashtëzakonshme. Ju jeni njohur më herët me historinë e Nën Terezës, se keni të njohur si shenjtore, personazh, jetën e saj? Yes, of course. Po, sigurisht, impakti i saj ka qenë ndërkombëtar. Ajo ka prekur të gjitha pjesët e botës. Dhe mesazhi i saj, sidomos në ditët e sotme, është paqe, dashuri dhe kujdes për njëri tjetrin dhe është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Është e vështirë të këndosh në Shqip? This is my first time singing in Albania. Kjo është hera ime e parë që këndoj në Shqip. And it is incredible. Dhe është diçka e jashtëzakonshme. Dua të shoh më shumë shqiptar. The language is not easy. Gjuha nuk është e lehtë. I think I'm doing pretty well. Por besoj se ja kam marrë paksa dorën. Një çfarë do të performoni përveç himnit të Nën Terezës në... I will also sing Gounod's Je veux vivre. Do të këndoj gjithashtu Je veux vivre. Summertime. Summertime të Bernstein. And I will sing The Brindisi from Traviata Verdi. Dhe një pjesë të Traviatës së Verdit. Zotë Tullumani, himni Nën Terezës. Në the pak që bazohet në bi një tekst të shkruar nga vetë Nën Tereza, qëfar është këtë tekst? Me thënë drejtën, edhe kërë e kam ledzuar, se në basë hymnit që une njohë,
kam që është lezuar, interpretuar në Vatikan në mos kjo është bukur. Pra, ne kemi edhe një knajsi të madhe që ky hymn, mbasi është interpretuar në Vatikan prerë të parë, në Prishtinë, vjen në Shqipëri. Pra, është në tre vëndet, ku atje ishte me rastin e shenjtërimit të Nën Teresës, dhe teksti ishte shumë emocional. Pra, unë e përqeva shumë dhe ne kemi shumë përnderë që këtu po vjetë këndon një Amerikane, hymne në Nën Teresës. Do më thënë, që sa bukur shëtit muzika shqiptare, në Itali, në Vatikan, në Prishtinë, Amerika. Po, në fakt, unë e pashtë dhe mendova se do ishte në anglisht, po, kur Catherine jo, më thanë që do ta interpretoj në Shqip, u surprizova edhe unë. Dhe bëm shumë mirë, mbrëm ishim në prova dhe e bëri shumë mirë, orkestra e përqeu shumë, tha soprano amerikane që ka shumë mirë. Ti kërkojmë pak leje, Catherine, do shta në jo, këndo? Vetëm sa të spigoj punën e tekstit që më pyetë. Okay. Pra, në momentin që Nën Tereza ka hypur në vapor për të shkuar në Indi, i bën familjes vetë një poezi dhe i quen Lam të mirë. Lam të mirë nën. Pra, që nga e koha, jo nuk është këthyrë më të shofi familjen e vetë, dhe ky tekst është në hymn. Është shumë prekës edhe shumë i bukur. Pra, Katarina e ka studiuar e bimë. Do you want me to sing a little? Sing a little? Po lë shtëpin të mërë fanar, vend lindje farë fis. Po vetën bën golindër të vrar, atje në të largë të vis. Bravo. Oh, bravo. The Albanian is okay? Oh, it's very good. I practiced it a lot. Është shumë mirë se sa çfoli presidenti francez në Shqip. Kështu që e ke sfiduar shumë. Shumë prekës edhe kjo. Nëse mund na tregosh pak më shumë për këtë tekstin, ndonjë. Catherine kapi momentin kur ajo shpret, që thotë, po lej shtëpinë, po lej vendin tim, farefisin, e gjitha, po është një tekst shumë i gjatë. Dhe o njerëz të mirë, thotë, unë po ju lë, po ju kur e kthej kokën mbrapa, nuk duhet t'ju shoh të mërzitur. Dua, do më thënë, unë do punoj për ju, do falem për ju, si që ishte nëna Terezë, një zemër e madhe, dhe në fund atë e fillon me lam të mirë dhe mbyll me lam të mirë. Pra, edhe poezia quhet Lam të mirë. Është shumë prekse si poezi. Është ky një moment i parë që do them që do të shohim prapë të këndosh në gjuhën shqipe këtë? No, I have had the pleasure to sing in Albania a few times. Jo, kam pasur kënaqësi të këndoj në Shqipëri edhe herë të tjera. Kam marrë pjesë në një festival muzike. Dhe tani po kthehem për koncertin memorial që ishte organizuar nga shtëpia e operës. Kam performuar edhe në kompeticionin Maria Kraja dhe shpresoj që të kemi dhe shumë herë të tjera, shumë rastet të tjera për të kënduar. Por me këtë himnin e Nën Terezës që do të këndosh kësaj here, jam e bindur që do të kesh ftesa në gjithë botën për të kënduar himnin e Nën Terezës, jo vetëm nga shqiptarë. Do tjetë një nderë për mua. Qëfar do t'interpretojnë tjetër tenorët? Të shti, kur hapet koncerti, hapet me hymnin Nën Terezës që përkushtohet koncerti, dhe ne do ndjekim gjithmonë atë, si thua, pastaj traditën tonë. Pra, ja kushtojmë Nën Terezës, luhet hymni, dhe pastaj programi kalon në diçka klasike, po festiv. Pra, si që është edhe pjesa e Katrinë, që është Guno, është një pjesë shumë e bukur, e vriv, është tenorët kanë ato arjet e tyre, por pastaj kur fillojnë ato popullore dhe bukur dhe popullore, o përmërin, kërshi, kërshi. Ti Krisht, kësë doja të dija se ata që do vinë, se tani muzika klasika është shumë e bukur, por... Duhet përshtatur. Kure përshtat, jetë më...
Pastaj adrenalin. Gjithë bota, për shkak Pavarotti madh ka kënduar ariet më të mëdha të botës, por kur vinte puna kancioneta nuk i ndante. Edhe ato i kanë si thua popullore siç i kemi ne. Ajo është muzika e tyre popullore, po ta quajmë. Kurse ne kemi perla. Këndon kosovari, këndon pranvera filloi më ardh. Të gjithë kanë pjesë shqiptare. Do luhet një vepër e orkestrës shumë e bukur që është Malsoria. Edhe është me ato tingujt e daullës, bum pa pa pum pa pa pum, edhe është e Lorenzo Antonit, që ka motivet. Hymni, pra, çdo gjë është e thurur, por ne kemi përveç se një gjetje nga tenorët edhe Katherin që është këtë tenorët e di, tenorët e ndjet dashnor, do të thënë, është në mes të tyre. Ne kemi një orkestër mrekullueshme. Orkestra është orkestra tre tenorët Ibrahim Madhi që ka qenë drejtori artistik i këtij koncerti. Figure shquar shqiptare, por vjen ai që me dorën e vetë ka shkruar, pasi e ka dhënë Genci, dirigjenti jon më i mirë Bujar Llapaj, i cili vjen apostafat nga Vancouver i Kanadas, se ne u shpëndam kështu si zyrt të korbit gjithë. Po shqyqyr që ne kur mblidhen kështu është e bukur pastaj. Po, po shqyqyr që që ka ngel një mondi këtu. Që i mbjen. Je më si qëndra që i. Dhe kur do vi, kur do bëj, thësh Bujar, hajde të luash hymnin, thësh është gjë e madhe me një soprano amerikane shumë e mirë. Mondi, një, se me që më hape këtë pikë, sa e rëndësishme është për këtë artist shqiptar që performojnë, dirigjojnë në skenat më të mëdha botërore, kur vinë edhe interpretojnë në Shqipëri? Është shumë interesante. Ata kur vinë tu, si tu është kanë një malë në base ose kanë një dëshirë, ata vinë kretë ndryshe. Unë e kam parë Bojarin dhe jashtë. Bojari punon një orkestër shumë të mirë në Kanada. Por, thot, atë emocionin, kujdu unë që ka këtë vend, thot, atë emocionin që ka, atë knajsi që ndjej këtu, ato fjallet, thot, kjo jashtu, do më jetë këtu shumë ndezur. Dhe i pëlqen të gjithëve pa përjashtim, po t'i thuash, po ka edhe t'huaj që vinë tu. Ja, unë jam e sigur, Katerina, do vish prapë tu, you yes. coming here? Yes. Oh, yeah. Yes. I will come back. I love Albania. Keni pasur prova gjithë të rritve? Po, keni... po në orkestr, po. Edhe punuar, interpretuar pjesët kërësore? Po, jam bërë pjesët edhe po, sot kemi prova generale. Po, pjesët duat të pjesë pak, Catherine, si u duken ato motivet, si të duken ato motivet populore, këto ndërthurja, e tenorve, me ahengun shqiptar? Aspektet e folklorit që rezultojnë në muzik janë shumë unike. Ato të dhurojnë emocione, sidomos kur dëgjon violinën dhe korin që me të cilët muzika rjedh. Është shumë emocionuese. Shumë emocionuese. Mundi e fundit, si do vim ne aty për ta parë koncertin? Aty do vini, po ndesha të përmend edhe i vën lulet ti koncerti edhe disa vajza dhe djemë të ri. Pa tjetër. Nga kori trime me Bujar Alliu, në është një dirigent që punon me të rinjt. Dhe them shqyqyr pas ka akoma nga liceu, që do dalin nesër muzikant, ato janë, bëjnë atë si tush, jehonën e largët me vokalet e tyre familore, të nënte e shumë i bukur, shumë emocional. Atëre, ne shumë mirë, edhe ndoshta domethënë duhet edhe me të falenderu që i ke dhënë pak hapësirë edhe të rinjve se po, të rinjtë artist pak e vështirë të gjejnë hapësira nëpër skenë. Unë kur i shikoja dje në skenë se të gjithë ne mirë orkestrantë kështu, po kur hyn ata sikur na çelën të gjithëve. Goca dhe edhe djem nga liceu artistik nga e kuptoj. Jam të rinj fare dhe i shikoja që ju dridhesh edhe dora me partiturën se kaq shumë ju pëlqeu kur këndonin me soprano se e shoqërojmë bashkë. Kombinohet zëri i fëmijëve me Katerinën, është një ndërthurje shumë e bukur. Pra, themi që kemi gjetur një ide dhe jemi shumë të kënaqur që ja kushtuam Nën Terezë këtë koncert. Juftojmë të vini në kishën ortodokse nesër. Hyrja është e lirë. Është e lirë, është pa bileta. Nuk mund të shesim bileta për Nën Terezë. Nuk shkon. Edhe unë thjesht pyeta për se ku mund t'i gjejnë
Jo, kemi edhe elektronike dhe kemi ndjerë edhe në këto rrjetet sociale dhe themi që jeni të ftuar në koncertin e hyrja është e lirë dhe njerëzit mund t'ulen ku duan përveç një protokolli ku po normal që ka. Pra nesër në orën 19 te Kisha Ortodokse në Tiranë tek salla e tyre për të ndjekur këtë koncert dedikuar Nën Terezës, por që ka edhe lumturim brenda të gjithë ritmeve. Mund të jetë një pyetje të fundit. Po. Sa e vështirë është sot për të organizuar këto aktivitete, koncerte? Thashë se mbaruam, po se po të hapet kjo pikë do jetë shumë e gjatë. Po jo, thjesht, sepse domethënë do ta hap të pikë se kur të vinë nesër dhe ta shijojnë këtë koncert, të kuptojnë që sa nevojë ka njerëzit për më shumë jetë kulturore, artistike. Unë falenderoj, nuk dua ti nuk të bëj reklam në studion tuaj, po falenderoj atë subjekt që është vetëm një, i cili mbështeti këtë e kuptoi këtë koncert dhe ato njerëz që më qëndruan afër, që unë s'dua t'i përmend se them jo, që më mirë. Jo, thjesht themi në përgjithësi se janë njerëzit tan, por të bësh produksione tashti në këto kohë është një çik vështirë, po s'pati një përkraje diku ose një përkraje them edhe jo, ne theme për detyrimet që ka shteti, ministria për këto aktivitete, nuk po them për subjektet private që mund ta bëjnë nga dashamirësia, po për të gjallëruar jetën kulturore, artistike të një vendi, detyra është. Un kam një natyrë që nuk para kam qejf fshaj. Por jo, nuk do shajmë, ne thjesht do t'i nxisim jo, që të kritikoje ka që të mbështesin, që të mbështesin më shumë. Por i ftoj vetëm në një kërkesë. Pra duhet të jem paqësor si gjithmonë që është natyra ime. Edhe kur e them me të butë, sigurisht është më mirë. Mm-hmm. Kur i thua që jo, nuk na mbështesin, nuk na bëjnë ata thon, po mirë, ne pra, do t'i lutesha që ky koncert jo, nuk është i mendit. Mm-hmm. Ky koncert është i shi. E di çka ka thon Pavarotti ky Domingo kur erdhin, më falni. Ta që do Domingo, kur erdi këtu për të kënduar në Tiranë, pata fatin, mm-hmm. që takova me presidentin e Republikës dhe më tha, prezentimi ishte producenti tre tenorë. Më tha mu, ne, ti je producent, ne kemi këndu tre tenorë, kam 20 vjetë që e bëjë, tha. Po ti je kampion, më tha mu, që e bëjë. Pra, ku shë di këtu sa e tjera tjera, du më në abit, që këj koncert dhe gjithmonë me spektator, lutja ime është jo kritik, po është, këj du t'ishte koncert ti kishte hyr institucionalisht, duhet të thoshe, ky koncert po vjen dhe unë mos kërkoja, mos bridhje lart e poshtë, lutesha të bëja ose shumira në ton shesh që dalin ato mm-hmm. koncertet me Haluili. Po secili ka veçantën e vet. Ka edhe rinia i do, po ka edhe një publik që pastaj ky është publiku i kultivuar në këtë s'duhet ta humbasi. Ky është një çfarë një koncert që ka shumë vlera dhe është historik. Pra kjo është ajo e imja që ju lutem kur vjen puna që merrni letrën e këtij koncerti, vlerësojeni. Pra, jo të themi o tash 22 vjet si jam lodhur unë. Shpresoj që të mos lodhesh se. Faleminderit që më bëre këtë pyetje. Mirë, falenderoj shumë, Catherine, thank you very much. Ju uroj shumë suksese nesër, edhe pse nuk kemi dyshim për një organizim që ka zgjatur kaq gjatë që suksesin nuk do ta ketë garantuar. Faleminderit. Faleminderit. Yeah.